Ekzekutohet në mes të Tiranës Behar Sofia, i konsideruar si një nga bosët e trafikut të heroinës nga Turqia. 66 vjeçari u qëllua me dy plumba nga persona të paidentifikuar, teksa ishte duke ecur në këmbë në afërsi të piramidës. Ngjarja ndodhi rreth orës 9 të mëngjesit. Behar Sofia u gjeti plagosur rënd nga kalimtarë të rastit, dërsa humbi jetën në spital pasi nuk mundi dot të mbijetoj plagëve të marra. Ai dyshohet se u qëllua me armë zjarri me silenciator nga një automjet në lëvizje, pasi në zonë nuk u dëgjuan të shtëna. Ndonë se ende nuk ka një pisë zyrtare hetimi, vrasja mendohet këtë ardhur si rjedhoje e trafiku të lëndve narkotike. Kjo, pasi Behar Sofia njihet nga policia si bashkëpunëtori më i afërt i Abdul Selam Turgut, personit që akuzohet se drejton trafiku në heroinës nga Turqia drejt vëndëve të bashkimit Europian. 66 vjeçari ka qenë me precedent të mëparshëm penal, pasi rezultoni dënuar jashtë vendit. Në vitin 1998, Behar Sofia u arrestua në Turqi, së bashku me Abdul Selam Turgut, si dhe disa shqiptarë të tjerë. Behar Sofia njihet ndryshe edhe me emrat Fatmir Sofia dhe Behar Seferi. Ai ka disa biznese në Tiranë dhe Durrës, ndërsa emri i tij, përveç lidhjeve me grupet e drogës, përmendet edhe në ngjarjen e 7 gushtit 2009, kur në Durrës u vran 4 efektiv policie nga ana e dritëndajtit. Krahas pistës së trafikut, policia po hetonte edhe atë të akmarrjes, pastrimit të parave apo konkurrencës, pasi bizneseve të tij është vendosur sasi tritoli disa herë. Mësohet se disa persona janë shoqëruar në polici dhe po merren pyetje lidhur me ngjarjen. Atentati mendohet këtë qenë i mirë organizuar, pasi në vendin ku ndodhi krimi nuk ka pasur kamera sigurie, çka e bën të vështirë për hetuesit identifikimin e ekzekutorëve, të cilët dyshohet se janë larguar drejt rrugës së Elbasanit. Ndërkohë përgjatë gjitha akseve rrugore janë ngritur postblloqe të shumta, ndërsa janë sekuestruar edhe kamerat e sigurisë të bizneseve në afërsi të zonës.